Mira tú. Atëherë do fillojmë me pyetje apo si e keni? Jo, sot u trajtuan dy çështje sipas rendit të ditës. Një ishte në lidhje me sistemin zgjedhor, pra propozimit i kishin palët në tryezë në lidhje me sistemin zgjedhor dhe çështja e dytë, ato që kanë bënë me administrimin, me administrimin zgjedhor. Për çështjen e sistemit u paraqitën nga zonja Ajdari disa opsione për sistemin që kanë qenë edhe të paraqitur në KUV, kurse Partia Demokratike nuk paraqiti ndonjë propozim për sistemin zgjedhor, ashtu siç dhe ram dakord që meqense çështja e sistemit është çështje e hapur dhe që mund të kërkojë potencialisht preket kushtetutës, i kërkuam ekspertëve një mendim që sistemet e propozuara prekin kushtetutën dhe nëse po, pastaj çësia e dytë si do të vazhdohet nëse do të kemi dakordsi për drejtimin e sistemit në kushtetutë. Për sa i përket propozimeve të Partisë Demokratike në lidhje me administrimin e zgjedhjeve, duhet të them që ishte një opsion i cili nuk çonte në departizim dhe depolitizim, siç ka qenë rekomandimi i kahershëm i Odirit që zgjedhjet në Shqipëri nuk duhet menaxhohen më nga partitë. Përkundrazi, është një sistem i përforcuar i përfaqësimit politik, por që fut në një element të administrimit teknik pa vendimarrje. Do të thotë që vendimarrjet kryesore prapë kanë përfaqësuesit politik. Ne mendojmë që ka ardhur momenti dhe meqense ka pasur dhe një draft të përgatitur nga ekspertët teknik të komisionit, që ekspertiza e Odirit të jap një opinion lidhje me këto propozime, se cili nga këto propozime është më afër adresimit të rekomandimit kahershëm që është depolitizimi, departizimi i procesit zgjedhor. Ka një element që është bazë në mbarvajtjen e zgjedhjeve dhe që përgjithsisht ka qenë potencialisht problemi kryesor. Militantizimi dhe futja dorë e partive në procesin zgjedhor, si nëpërmjet emrimeve, detyrimit komisionerëve, tërheqjes komisionerëve, shumë elementë tjerë që fatkeqësisht prisin procesin zgjedhor. Ne kërkojmë që partitë të heqin duart nga zgjedhjet. Gjithçka të jetë një proces transparent, teknik, i rastësishëm dhe nga njerëz të trajnuar që mbajnë përgjegjësi ligjore. Pikrisht kjo ka qenë qëndrimi jonë. Partia Socialiste vërtet ndryshimin e sistemit, zonja Ajdari ka. Partia Socialiste është e hapur për diskutuar për sistemin. Ne nuk kemi dalë me një opsion tonë. Qëndrimi jonë ka qenë që sistemi aktual nuk është i keq, por nëse ka, sepse kjo do një dakordsi të madhe, nëse do të krijohet një komision mbas edhe reformës kushtetuese për sa i përket çështjeve të sistemit zgjedhor, patjetër që ne do të hulumtojmë propozimet dhe do dalim edhe ne me opsionet tona. Por çështja e sistemit është një çështje që kërkon më shumë konsultime dhe do një fizibilitet më të qartë se çfarë synojmë. Zoti i Gjykrui, po këto nuk janë propozime të tjera, ju keni parë variantet dhe më herët nga katër variantet që janë prezantuar edhe sot. Ka një opsion që është më afër gjykimit tuaj? Për sa i përket sistemit zgjedhor. Unë kam thënë që nëse ka pasur një mendoj dhe kam thënë mendim personal, Partia Socialiste mund të ketë qenë për opsione të heqjes koalicione, mund të jetë një opsion. Por pse duhet jemi kujdesshëm mos e merrni të mirëqen këtë? E para njëherë nuk e di, unë kërkoj që të jemi në konsensus me partinë dhe me Partinë Demokratike dhe me opozitën. Nuk mund të marr vetëm një element njërën palë dhe mos dëgjoj palën tjetër. Pra nëse ka dakordsi edhe nga opozita jashtë parlamentare, që dhe ajo përfaqëson patjetër diçka dhe prandaj jemi ndryes, atëherë edhe ne mund të dalim me propozimet tona që mund ishte edhe kjo. Po them, personalisht kam qenë partizan i idesë që mos ketë më koalicione para zgjedhore, por gjithçka të vendoset nga zgjedhësit dhe pas zgjedhjeve të vendoset koalicioni qeverisës sipas votave që ka marrë secili subjekt. Socialiste për një propozim të bërë së fundmi nga Lulzim Basha të risjellë në fakt nga kryetari i Partisë Demokratike për krimin e një senati. Në tavolin nuk erdhi një propozim nga zoti Basha, si duke zoti Basha e ka vizion qeverisës atë, edhe kjo mund të jetë një opsion, le të dalë shqiptarëve një me një nga formulat për të kërkuar votën, edhe një projekcion të ri të ndërtimit të Republikës së Shqipërisë, megjithëse çështjet e dhomave janë trajtuar edhe në vitin 98 kur është bërë çështja e reformës kushtetuese. Kështu që unë frenoj që t'jap mendim lidhje me këtë. Çdo parti ka të drejtë të paraqesë vizionin e saj për shtetin dhe t'i drejtohet elektoratit shqiptar më pos, për pos asaj mund t'i drejtohet nesër me një referendum nëse vërtet partia fiton, propozon ndryshime kushtetuese dhe mund t'i drejtohet dhe shumicës në të ardhme të afërt apo të largët sipas rezultateve të zgjedhjeve. Zë zgjiknuar dhe një pyetje fundi ju lutem. Cila është opinioni juaj për përbërjen
e komisionerëve, qoftë në qendrat e votimit apo në KZ, sikundër propozimet e demokratëve nuk i duken të arsyeshme. Jo, ne kemi qenë me parimin. Si do të ishte formula? Formula që kanë paraqitur ekspertët teknikë është formulë shumë e mirë. Pse? Është formula hapur, e balancuar dhe që përbëhet jo vetëm nga zyrtarë shtetëror, siç thuhet, po përbëhet nga çdo shtetas i Republikës së Shqipërisë, i cili aplikon. Pra, ka kritere minimale që është të ketë një arsim të lartë apo të jetë student në vitin e 4, në vitin e fundit të shkollës, ka të drejtë të aplikojë për komisioner zgjedhor. Dhe e drejta e tij është e përmbushur automatikisht. Do të thotë që përzgjedhen nga ana e KQZ-s, trajnohen, kalojnë me sukses trajnimin dhe pastaj hidhen short. Ktu s'kan më dorë partitë. Pra ata mund të jenë vetë majtë, vetë djathtë, mund të kenë bindje të caktuara politike, se shqiptarët kanë bindje politike. Ne s'do të zhveshim shqiptarët nga bindjet politike, por ata emërohen thashë në mënyrë rastësore, përgjigjen para ligjit dhe para Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, organa që emërojnë dhe nuk përgjigjen përpara partive. Mendoj që kjo adreson siç duhet çështjen e depolitizimit të vendimarrjes në Komisionin e Administrimit Zgjedhor. Partia Demokratike sonë një version tjetër. Unë mendoj që ka ardhur momenti ti drejtohemi Odirit për të na dhënë opinion në lidhje se ku cili nga këto versione adreson më mirë rekomendimet e Odirit për sa i përket. Ose ndryshe më mirë Partia Demokratike të dalë thotë në duam skemën politike siç është, megjithëse fatkeqësisht janë ankuar që administrimi zgjedhor s'ka qenë i duri. Këto kisha. Faleminderit.